Sot në tregun e Laprakës për të diskutuar me tregtarët e vegjël këtu për konsumin, për rritjen e çmimeve, për faktin që është rritur edhe pagesa e bashkisë, është dyfishuar në të gjitha tregjet e Tiranës dhe për të parë se si pensionistët nuk ia dalin dot me pensionin, po detyrohen që të shesin këtu për të siguruar jetesën. Përshëndetje, si jeni? T'ju bezdis? Jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Punë e mbarë, si jeni ju? Si kaluat? Mirë? Mirë. Po ti si je? Mirë, mirë. Jo keq. Shpresoj të kemi mbështetjen tuaj për 11 majin. Uh, unë kësaj radhe votohem listë hapur dhe jam dhe drejtpërdrejt e votuar. Unë 1 miliard% e ke votën teme. Unë jam demokrat i qysh i 90-ës, nuk kom pas frikë kurrë se dhe ashtu, kështu që për mua është. Shumë faleminderit. Si quheni? Lutfi Hidri. Shumë faleminderit, Lutfi. Nga je me origjinë? Unë Dibran jam. Dibran. Po. Shumë mirë. Nga që mu duk mbiemri, po. Ty ka shumë respekt gjithë Shqipëria. Për këtë të jesh i sigurt. Shumë faleminderit, e vlerësoj shumë. Janë shumë të rrallë njerëzit. Po ta shikoj unë, ju e dini ma mirë se ne. Ta shohim, ta shohim si do shkoj. Mund ta lej këtë? Ti herë merr votën. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit ju. Jam e treta nga fundi në radhë. Apo do e gjesh? Tabakun nuk hik prej qendrës. Faleminderit. Suksesa. Shumë faleminderit. Punë e mbarë, gjithë të mirat. Si jeni? A u lodhe? Kush është kjo goca vogël? Goca djali. Ta kesh me jetë. Po ju mirë. Mirë, mirë. Me ku kandidoti? Me Partinë Demokratike. Kjo numër 1 është Partia Demokratike. Po di unë kam qenë E di njëshin ti. Ku banon? Komisioni, unë në Gjokaj, unë. Ku, në çfarë vendi banon? Në Gjokaj, në Gjokaj. Ku është Gjokaj? Pashkun Vorë. Mirë, shumë mirë. A, e kam parasysh, e kam parasysh. O zemra Qa shet këtu ti? Lese çfarë shesh. Më thuj. Po këtu nuk kemi marrë fund. Si popull. Tu s'ka drejtësi, tu s'ka asnjë gjë. S'un shkosh ke shëndetësia, s'un shkosh me kërku një drejt, s'un shkosh as me një vend, tu o vetëm babëzi. Po a, është injoranca ke populli jonë. Është injoranca. Dhe nuk ndryshon. Për ndryshu, ndryshon. Socialistja prit mu. Thonë, kom punu edhe jam morë me këtë punë, jam morë. Që në fillim se kom qenë shumë demokrat. Dhe tash i thonë biznesit, kush është demokrati? Shkoj jepi 50.000 lekë ose tjetër, ose tjetër. Tash do ta thym këtë apo jo? Se ti që ke jona, ti pas ke qenë për komisione. Po. Po, si t'ja bëjmë tjerëve? Ku do të zhojmë? Ku unë do të që të flas një herë? Ja, po po më flet me mua. Unë pa ta gocën, pa ta nosën të Sa vjeç është kjo? Bile më ramdulli dhe ke stopi dhe bani shumë mirë. Se pas kam parë. Dhe se ke po. Që ke lindja, ka shko doktori me vrap i ka dal, i ka shitërojnë djalit, shko shpejt e tu m'japi lek. S'ke ku të përplasesh. Tu batzi. U bërë me motër ose me vllate? Me motër, u bën tre. Dhe unë kur e shtrova ditë, mos t'jenë tu ma në spital, dhe u thash, çfarë bëhet kështu më? Thash, Tashi, si është kjo babëzi këtu më thash? Tashi, vetëm dëni lek, jo çfarë lek, thash, unë të shkoj ke stopi. Në sa kur përmend stopin, u tërhoqën. Doktorët, Po. edhe ma majtën nosën dhe nesër. Tani, a do ta ndryshojmë këtë apo jo? Se ke shëndetësia, thuti, ke taksat është pojsoj, ke arsimi është pojsoj, me çdo zyrë shteti është pojsoj. Megjithëse e shoh që pak konsumator ka. Nuk e di voton apo jo këtë vit, po unë shpresoj që të kemi mbështetjen tuaj. Unë votohem edhe në listë hapur, Partia Demokratike është njëshi, dhe Po. Banon, do më thënë, një këtu afër. Shumë faleminderit. Punë të mbarë dhe të shkoftë të mbarë, gjithë të mirat. Si jeni, a t'ju bezdis? Jorida Tabaku nga Partia Demokratike jam. Si jeni? Si kaluat? Mirë? Si shkon puna? E pash. Atje në fillim kishte i çik më shumë lëvizje, se ishin çik më të lira, ndoshta këte i çik më pak. Po, ndikone. Nga jeni me origjinë? Unë jam Dibran. Dibran, shumë mirë. Shumë mirë. Unë shpresoj që të kemi mbështetjen tuaj këtë vit. Partia Demokratike është njëshi, unë jam në listë të hapur dhe votohem drejt për drejt. Nga ana ime. Respekte. Nga ana ime, mos, mos ecim fare këtej. Faleminderit. Po, ngaqë votojmë dhe drejtpërdrejt kësaj radhe, do kisha nevojë për mbështetjen tuaj. Respekte, punë të mbarë, gjithë të mirat. Përshëndetje, si jeni? T'ju bezdis? Jorida Tabaku jam nga Partia Demokratike. Si jeni? Mirë, faleminderit. A u lodhe? Hajt më bën zoti mirë. Po, tamam bën zoti mirë. Unë shpresoj të kemi mbështetjen tuaj për 11 majin. Partia Demokratike është njëshi. Edhe uh, unë votohem në listë hapur jam Jorida Tabaku. Po, e kam dëgjuar. Gjithë të mirat, punë të mbarë. Të ndihmoftë zoti. Faleminderit. Edhe edhe juve me krah të lehta. Shumë faleminderit. Përshëndetje, ju bezdis? Si jeni? Si kaluat? Mirë. Unë jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Po. Si keni qenë? Mirë? Mirë. Ndjesë se jeni edhe me, me klient. Po, po. Shpresoj të kemi mbështetjen tuaj për 11 maj. Do ta mendoj. Ku votoni? Ku banoni? Jo, unë s'banoj këtu, po. Gjithë Tirana një është. Hmm? Gjithë Tirana është një, i gjithë qarku është një. Partia Demokratike është njëshi, unë jam pjesë e listës hapur, jam kësaj radhe e treta nga fundi. Faleminderit gjithë mirat, punë të mbarë. A je lodh, thjesht jo. po prezantohesha Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Si keni qenë? Mirë? A jeni mirë ju? Mirë, faleminderit. A kena çka të ndihmojmë? Unë i thash, shpresoj që të kem mbështetjen tuaj. Jo, jo, ky është klient, unë jam... E keni, e keni mbështetjen ju, po ju ku jeni? Unë jam listë hapur kësaj radhe, votohem drejtpërdrejt dhe shpresoj që të kem mbështetjen. Po. Ah, shumë mirë. S'ka nevojë më. Respekte, gjithë të mirat, mirupafshim. Suksese. Faleminderit. Si duken punët do na mbështesni me 11 maj? Unë jam, po. Partia Demokratike është numri 1, në fletën e votimit, është kolona parë këtu. Edhe unë jam e treta nga fundi. Kësaj radhe ka dhe votë preferenciale. Kam. Njësoj është gjithë Tirana. Si e keni mbiemrin? Palushi. Palushi. Nga je me origjinë? Puka. Nga Puka, shumë mirë. Me jetë me shëndet e me krah të lehta. Faleminderit. Këtu ngaqë ka shumë rrugica, përshëndetje, si jeni? T'ju bezdis? Po. Unë jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Po. Ë, ne Si, ha, qa, si e keni hallin? Të votojmë për juve. Shpresoj që të kemi mbështetjen tuaj. Po, unë ta dish ti po bëj 30, sa, sa vjet, 32 vjet. 34, po. 34, unë votoj gjithmonë për Partinë Demokratike, kështu që mos e ça fare kokën. Nga je me origjinë? Unë jam vlonjate me origjinë. Vlonjate, pu, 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 e para vlonjate që më ka dalë kështu kaq e flaktë. Po, po, e flaktë jam. Jam, Shumë faleminderit. Ka marrë këtë, po. Partia Demokratike është numri 1, edhe... E, më shënoj mua, pse më shënoj? Jo, jo. Jo, se s'po të folë të shënoj. Pas, unë votohem në listë të hapur, jam e treta nga fundi, Jorida Tabaku. Shpresoj gjithë të mirat. Jorida Tabaku. Po. Nuk je ajo Dursake, si e ka emrin? Jo, s'jam Dursake. Jo, ajo është Grida Duma. Po, gjithë të mira, punë të mbarë, mirupafshim. Dalim takojmë pak zotëri. Si jeni, si kaluat? Mirë, jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Si keni qenë? Mirë? Mirë, juve? Mirë. Shpresoj të kemi mbështetjen tuaj për 11 majin. Ku banoni? Laprak, këtu, jeni banor këtu. Shumë mirë. Kësaj radhe unë jam edhe në listë hapur, jam edhe me votë të drejtpërdrejtë dhe shpresoj që të më votoni. Gjithë Tirana njësoj është. Kamza, Kavaja, Rrogozhina, Tirana, janë gjithë njësoj, gjithë qarku. Një tjetër se unë i djathtë jam dhe qonë, mi jeton, po. Respekte, gjithë të mirat, mirupafshim. Vjet. Shumë mirë, edhe kësaj radhe. Nuk largohem nga i venu, ma një me. Unë votohem listë hapur, kësaj radhe. Gëzohem, do të votoj nona për ju. Faleminderit, gjithë mirat. Shumë faleminderit. Punë e mbarë. Si kaluat, përshëndetje. Jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Si kaluat, mirë? Shpresoj që të kemi mbështetjen tuaj me 11 maj. Unë votohem dhe drejtpërdrejt jam listë hapur kësaj radhe dhe do vlerësoja mbështetjen e kujtdo. Nuk e di votoni, s'votoni, si duken punët, po shpresoj të më mbështesni. Inshallah, mbarë Zoti të bëjë. Faleminderit, edhe juve gjithë mirat. Mirupafshim. Si jeni t'ju bezdis? Jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Qofsh shëndosh. Faleminderit. Juve si keni qenë? Mirë, si jeni ju? Për t'u prezentu dhe për të kërku mbështetje për 11 majin. Unë shpresoj që të kemi mbështetjen tuj. Na ne kini pasur dhe kini. Ku banoni? 5 maj. Njësoj është gjithë Tirana, Partia Demokratike është njëshi, edhe unë jam e treta nga fundi jam në listë hapur. Zoti ndrohet dishi. Tamam do Zoti ndrohet, edhe për juve, edhe për tregtarët, e për biznesin e vogël. Ti e shef që, domethënë, ka ca ditë që unë shkoj nëpër tregje, nuk hyn këmbë njeriu në treg, nuk hyn këmbë njeriu. Keme, atje ke 5 maj ishte skandal. Hajdutët gjithë në vendin e vet. Na kanë vjedhë boll. Faleminderit. Nga je me origjinë? Kjo ka qenë Puka. Nga Puka. Shumë nga Puka ka këtu, po. Shumë nga Puka ka këtu. Unë kam krushk Lazër, Lazër Zefin. Po, e Si ke qenë? ndjek me kënaqësi. A je lodh? Mirë, ja çka. Shqyqy më që ka, e di që ka 5 vjet që nuk vjen një PD stu, nuk e di. E më ky ka ardhë. Këtë e keni tujin. Ky është i stazhinu. Ky është i stazhinu. Si ke qenë? Mirë, nga je me origjinë? Unë nga Burreli. Shumë mirë. Do na mbështesësh me 11 maj, se na ke mbështet çdo vit. Ka mbështetje ime është pa kushte. Po kësaj po kësaj radhe dhe mu personalisht. Po, Shpresoj të kem votën tuaj. Me thënë drejtën pa të bërë kështu se as s'kam pas një nevojë në kuptim nga ana Ka mbajt puna jote. Po për mua je ndër njëshat aty në Shumë faleminderit. Jam e treta nga fundi se është me alfabet. Respekte. Gjithë të mirat. E ke kështu. Shumë faleminderit Qemal. Punë të mbarë. Familjarisht duhet fushat. Jo. Si ke qenë? Lodh mërzit? Juve? Mirë. Dolëm mirë këtej? Mirë, inshallah. Si duken punët? Mirë, mirë. Mirë, faleminderit. S'ka nevojë të them që PD-ja është njëshi, ë? Po ne të përshëndesim. Faleminderit. Thjesht për respekt. Gjithë mirat, mirupafshim. Mirupafshim. Faleminderit. Përshëndetje, thjesht për t'ju përshëndet, jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Si je? Si kalove? Lodh? S'ke fillu akoma punë tamam? Jo, kemi hapur po. Sa keq e ke hapë? Si parukeri është 20 vjet. Ah, shumë mirë. Të shkoftë mbarë. Mirë, mirë. Unë shpresoj të kemi mbështetjen tuaj për 11 maj. Po. Përveç se Partisë unë kësaj radhe votohem edhe drejtpërdrejt, jam në listë hapur, jam e treta nga fundi dhe shpresoj që të na mbështesni. Patjetër që po. Gjithë të mirat, punë të mbarë me krahë të lehta. Faleminderit. Përshëndetje, si jeni? Pa ju bezdis, Jorida Tabaku nga Partia Demokratike jam. Si ke qenë? Mirë, juve? Jo, s'ka gjë, mos e ndis. Si jeni? Ndjesë se ju morëm në punë e sipër. Shpresoj të kemi mbështetjen tuaj për 11 majin. Partia Demokratike është njëshi dhe unë votohem drejtpërdrejt kësaj radhe se jam në listë hapur. Jam e treta nga fundi. Gjithë të mirat. Punë të mbarë, faleminderit. Si kaluat? Thjesht për t'ju përshëndetur, jam Jorida Tabaku nga Partia Demokratike. Mirë, shpresoj të jeni mirë me shëndet. Gjithë të mirat, respekte. Faleminderit. Mirë, juve lodh? Valla ja ashtu ma, hajde. Me ça merresh? Jam invalid. Ti jesh me jetë me shëndet. Faleminderit, faleminderit. Thjesht për respekt, për të përshëndet. Je. Faleminderit. Gjithë të mirat, mirupafshim. Respektet e mia. Faleminderit shumë. Jorida Tabaku jam. Jo, kam shkruajtur emrin. Si e keni emrin? Gzimi, Gzim Malushi. O, Gzim, po, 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 kemi komunikuar me mesazh. Babi Çunxhaja. Bashkë me plakun tim. Ha. Në burg. Ke vendi. Mos më thua se unë do të jam, jemi si jemi një. Shumë faleminderit. Ka qenë kryetar seksioni, po. Shumë faleminderit. Gjithë të mirat. Mirupafshim. Thjesht për t'ju përshëndet. Jorida Tabaku nga Partia Demokratike jam. Si ke qenë, mirë? Kemi folur në mesazh. Po. Si quheni? Majlinda. O, Majlinda, si je ti? Si kalove, mirë? Mirë, faleminderit. Gjithë mirat. Ju keni bërë një shumë punë mirë që shkoni derë në derë. Tashi, ca vene ka njerëz, ca vene s'ka, ca vene presin mirë, ca vene s'presin, në varësi të zonës. Unë votohem dhe drejtpërdrejt kësaj radhe, jam listë hapur. Jam e treta nga fundi dhe shpresoj që të më votoni. Unë, unë praktikisht, pa taku ti unë, ke, unë ty do ta jepsha votë. Faleminderit. Ti je denoqe Tirane. Nuk s'po fjalë që Sigurë fare, ha, mos e të. Faleminderit shumë.